Të ndëruar të leshikus mi broma, ja ku jemi sërisht edhe këtë tonë, si shdo tonë tjetër, po këtë rallë do të fokusohemi në bisetën tonë në sportin e basketbolit, një sport shumë i prapur, jo vetëm Durrës, por në gjithë Shqipërinë, dhe për të diskutuar rreth kësaj teme, unë kam të ftuar sot zotin Bekim Abrazhda, trajnerin e futbolit të skuadrës të Teuta Basket. Bekim, mirë broma dhe mirë se erdhe në studio sot. Teuta Basket, Bekim, ju e një trajneri saj tashmë, por është e ka zënë fillim prej vitit 2008-2009, kur edhe shoqata u krijua. Më tepër edhe për rifreskim të kujtesës të gjithë publikut dursak dhe jo vetëm, si ka nisur dhe si ka ecur shoqata ose skuadra e Teuta Basket, le të themi? Federata Basketbolit Shqiptar, dhe më thënë, në sezonin 2008-2009, në zorin një regulore të bënçme, kryesia e federatës, që çdo ekip që do të merrte pjesë në kampionat duhet të merrte pjesë si një shoqëri në vete. Edhe në Durrës u krijuar shoqata Teuta Basket. Për çfarë arsye? Për arsye domethënë që çdo ekip të ishte vetë menaxhuar, mos kishte domethënë financat e veta. Të ketë financat e veta, mos kishte probleme domethënë të çdo gjë të administrohej brenda shoqatës. Dhe domethënë unë në atë vit kam qenë në rolin e lojtarit. Rolin e kapitenit e ekipit. Vajtë fjallë për vitin 2008, sezonin 2008-2009. U organizu shumë mirë, shoqata dhe më thënë, investon të në ekip, ishte angazhuar dhe më thënë në bërvajtin e ekipit. Dhe kjo zgjate deri në sezonin 2010-2011, kjo angazhimi i kse shoqatës. Dhe më thënë me afrimin dhe largimin të disa pjestarve dhe më në dërvite. Nga vitin 2011, dhe më thënë 2010-2011, unë në atë vit edhe u shkëputa si lojtari i ekipit, vendosa të merresha vetëm me trenimin, dhe nga i vit, edhe deri në sezonin e fundit, që unë isha trener i ekipit rriturve, 2014-2015, shoqata ishte inekzistente, dhe shërbente vetëm për vulën që ne të merrnim pjesë, vulën e për dokumentacionin që ne të merrnim pjesë në kompeticionet e federatës. Cili është shkaku i tronditjes së kësaj shoqate? Largimi i donatorve? Kjo është largimi i donatorve, dhe më dhenë mos interesimit i këtyre pjestarve dhe më dhenë për vazhdimësi dhe u shkoputën. Kjo ishte dhe më dhenë, nuk ishte ndo një arsye dhe më dhenë madhore që mos të mereshim më për këtë. Thjesht mos interesimit dhe shkoputja në gjithë se cilit nga kjo pjesme. Dhe më pas? Dhe ndërkohë dhe më dhenë në 2014, që unë, deri në sezonën 2014-2015, unë kam qenë treneri trive të UTS, dhe në mes të fazës sezonit 2013-2014, unë nëmëran trenirë i ekipit të rriturve, duke qenë dhe trenirë i ekipit të rriturve. Dhe më të ndiqet të dy... Paralelisht apo? Të ndiqet të dy ekipe, por nuk mund të qëndroja do të ekipit të rriturve, nuk mund të qëndroja do të në stolë më fjerë, por qëndroja mrapa. Thjesht bëja së tërvitjen, por ndërkoj isha i emruar në klub. Drejtues klubi ka qenë Emilian Jani, dhe a i më emronte. Këtu ka një parregullësi, se trenerat i emëron dhe i shkarkon thjesht vetëm shoqata, dhe në kryesia shoqate. Por nga mos eksistenca e shoqatës, emërime dhe shkarkimit i bëndën drejtu si klubi. Ose mbarvajtje shoqatës. Mbarvajtje shoqatës, dhe më thënë, e bëndën drejtu, shkarkimi dhe emërimin e trenerve e bëndën drejtu si klubit. Pa patur kompetencat plota? Pa pasur kompetencat plota, dhe më thjesht si drejtu si klubi, dhe unë një jam emëruar dhe më thënë nga Emilian Jani, dhe me të drejtat plota, drejtat plota në ekipin e të rriturve, hynë sezoni 2014-2015, që ka qenë sezoni i vitit që shkoj, dhe më thënë. E kemi njësur në vështirësit plot, dhe më thënë, asë një pjestar i shoqatës egzistuze të Teuta Basket nuk ishte prezent, betëm kisha disa ndimues, dhe më thënë, tjashtëm, donator që dhanë ndimesën e tyre për hirë të shoqërisë që mund kisha dhe njohjes që mund kisha unë me ta, ndër nuk s'poj përmëndim të një, se ndoshta... Se ka në jemë të rëndësishme, po që ke dëshirë të ato që të bëjtë publik në pasi dhe problemi. Po i përmëndim, është firma e Teuta Durrës, është firma e ushqimore. është edhe një firmë tjetë, dhe më thënë që ka sponsorizuar, dhe më thënë një shumë, është firma Vevo, është internetit. Edhe disa donatorët të tjerë që kanë qenë, dhe më thënë, në ndimesat, si shka qenë për shumë Arqile Gorea, që kanë ndimuar, dhe më thënë, në një pagjes të djetave të rëtimi ushqimorët në një ndeshe jashtë vëndit.
Këto kanë qenë ndimesat, sa do të paktën domethënë për ndimesën e ekipit. Po jo. Një ekip është. Po jo për, jo për, jo që ka funksionuar shoqata domethënë që të kishin rroga lojtarët apo vazhdimsi të. Domethënë nisi sezoni 2014-2015 nisi me problematika që në Virgjilia apo ja. Që në fillim, domethënë ta themin thojza në me Lëmosh domethënë ka nisur ai sezon. Ai sezon nisi vetëm në dëshirën e plot edhe të talenteve të reja që ishin. Sepse unë bërë një ndërthurje këtë sezon nga kalimi i disa lojtarëve të moshës së rive, domethënë që i pata 10, i ndërthura me këto të ekipit që ishin ekzistues të lojtarëve, që ndërkohë që njihshin me njëri tjetrin shumë mirë, se ne kemi bërë shumë shpesh edhe ndeshje miqësore mes të rive dhe të vjetërve në të rriturve në këtë kohë, ishin shokë shumë mirë me njëri tjetrin, nga kjo anë pak të nuk e kam pas vështirë, pak nga anë harmonike, po thjesht dhe më thënë ndërtoja anën teknike, taktike dhe fizike të ekipit. Dëshira e plot e këtë në djemëve dhe më thënë tri, duhet përmend disa emra, është kapiteni ekipit Ilmi Pasha, Denis Veselagu, është ka talent të treja Kristi Goreja, Franci Sufi, Renato Mirdita. Këto bënë dhe më thënë që të përbalonin dhe kampionatit dhe më thënë dhe dini me sukses të nxirrin ekipin e Teutës prej kaq vitesh, dhe më thënë unë si që thash dhe shpar nga sezonit 2010-2011 dhe deri sezonit 2014-2015, ekipi të Teutës ishte në kategorinë e... Ju e një pavarësisht problemeve financiare apo dhe gjërave të nuk funksionon edhe ai shumë mirë sa donit, po me gjithë ju patët një curi shumë pozitive për gjatë fazës e partë pak të në të kabinatit. Erdi një curi shumë e mirë, dhe më thënë falë edhe se edhe për kushtimit. Panë punës do të le temi, sepse të dhe... edhe për kushtimit, dhe më thënë që këta djemë, edhe dëshirës plotë, dhe më fjallë, edhe mua më bënë punën edhe shumë më të letë, filluam një përgatitje fizike, dhe më thënë terenet jashtë Pallatit Sportit dhe në Pallatit Sportit. Ishe një punë shumë intensive, me thënë drejten, edhe ndoshta e kam kërkuar edhe pak më tepër siç duhet në atë periudhë. Po për të mirën e skuadrës. Por për të menduar, domethënë për të pasur një histori, domethënë që ata të përballonin një kampionat sa më në kushte sa më optimale. Cili është objektivi i sezonit 2014-2015 Zotja Brazhda? Objektivi të themi domethënë sepse kur vjen objektiva, kur gjërat funksionojnë mirë, objektivat vjen domethënë mlidhen gjithë kryesia domethënë shoqatës, kur flasim për shoqatën në këtë rast, mlidhen dhe çdo gjë hidhet në letër. Domethënë përcaktohen objektivat kush janë. Po megjithatë, domethënë, si e nisëm ne kampionatin, objektivat ne kemi biseduar vetëm me djemt e ekipit. Jemi mbledhur dhe kemi biseduar që këtë vit ne duhet të dalim patjetër në superiore. Sepse ekipi i Teutës nuk i ka hije, domethënë që të rri kaq vite këtu. Duhet të jetë në për sa vite që ndroi në 4 vjet. 4 vjet. Nga sezoni 2010-2011 deri 2014-2015. Dhe kjo ka përshtypjen për shkak të thjesht domethënë sepse shoqata nuk funksiononte domethënë. Ata që kanë qenë pjesëtarë shoqatës, të gjithë ishin të larguar. Nuk afrohen gjithsesi për këtë punë. Unë kam kontaktuar me ata para se të fillojë sezonin në të vjetër. 2014-2015. Po, kam kontaktuar me disa nga ata, domethënë, por nuk më janë përgjigjur pozitivisht. Disa janë edhe pjesëtar të shoqatës që është krijuar e re tash faktikisht. Nuk më përgjigjen edhe thjesht e vazhdova punën, domethënë, me ndihmën e atyre që edhe të thash pak më parë. Kjo ishte e curia. Kampionati filloi bukur e mirë deri në mesin. Në fillim, domethënë ne patëm filluam një curi me të vërtet për tu admiruar. Bëm 3 fitore rradhëzi. Vjen një ndeshje kupe, domethënë që për fat keq realisht ne nuk e kishim programuar se faktikisht nuk është se kemi bërë një programim të madh ndeshje, domethënë janë kaq ndeshje, po nuk e dinim faktikisht që ne do merrim pjesë edhe në Kupën e Republikës. Ndoshta edhe ajo anë psikologjike e lojtarëve domethënë nuk hyri në atë rrjedhën e lojës, edhe e humbëm atë lojë faktikisht. Në këtë moment domethënë shfaqen pjesëtarët e shoqatës, ish pjesëtarët e shoqatës. Të larguarit shfaqen dhe me atë arrogancën e tyre domethënë komunikojnë me lojtarët, bëjnë një mbledhje. Kërkojnë një mbledhje, aty ishte edhe faji im që unë pranova që të bëj këtë mbledhje sepse nuk i takonte që të bënte kjo analizë. Aty domethënë ishte edhe arroganca e tyre, domethënë mënyra e komunikimit ishte tepër e ashpër. Unë nuk më pëlqeu me të thënë drejtën, ja thash haptazi. Dhe ndoshta nga ai moment domethënë filloi edhe luftra kundër meje. Pikërisht në mesin e kampionatit apo në mesin e kampionatit. Pati një anomali. Pati një shkëputje shumë të madhe për gjatë asaj periudhe. Pati një shkëputje 10 ditore domethënë sepse unë marrja edhe shkarkimin në atë moment nga drejtuesi i klubit aktual. Dhe djemt
I kam përgëzuar dhe atëherë, i përgëzoj dhe tashi. Më qëndruan pranë, erdhën, domethënë sepse ata ishin bindur që ne kishim filluar një punë mirë dhe duhet të mbaronim këtë punë të nisur mirë. Dhe derisa pjesëtarët e ri të shoqatës të UTA Basket të riformuar ndërhyn edhe të riktheshe Të rikthesha unë dhe të riktheja dhe ekipin Pallat Sportit për të vazhduar stërvitjen për të provuar. Sepse dhe ekipja pezulloi. Po, pezulloi normalisht, domethënë, edhe ne kemi bërë stërvitje të paktën për 10 ditë, kemi bërë jashtë Pallatit Sportit, kemi bërë terrenet jashtë. Është qartë se unë kam ndjekur ato. Ka qenë koha, ka qenë koha e vështirë në atë periudhë, ka qenë me shi dhe ne gjenim si të ishte e mundur, domethënë, kemi bërë edhe në kalçetë, domethënë, kemi bërë 4-5 ditë stërvitje. Tash edhe jemi ndërhyrjen e pjesëtarëve të ri të shoqatës, ne bëm, domethënë, u rregulluan gjërat dhe vazhdojmë ashtu aty ku e lam kampionatin. Cili është pretendimi i këtyre donatorëve, le të themi se donatorëve të larguar dhe u rikujtuar me shumë vonesë për të ardhur për të mbështetur skuadrën? Cili çfarë pretendime kishin ata? Në të thënë drejtën, Leo, unë s'kam kuptuar kur këtë arsye, domethënë që erdhën sepse ata sipas atyre, sepse unë jam gazetar dhe jam informuar, kam marrë prononcimin të dyja palëve, qoftë prononcimin tuaj, por qoftë prononcimin e drejtuesve të le të themi të skuadrës. Kush mund të ishte atë? Unë nuk mund të them me emra, por kam pohuar se kishin pretendime që skuadra të futesh në superiore, ndërkohë që rezultatet ishin të shkëlqyera dhe me punën tuaj deri në atë moment. Prandaj edhe pyetja ishte jo pa qëllim, çfarë donin ata nga ju? Kjo më bën domethënë që të them domethënë që kur nuk e kam kuptuar. Ta thash edhe në fillim domethënë që unë një pjesë të këtyre Persona dhe dhe një kam ftuar që të vinin dhe të ndimonin për sezonin që në fillim dhe më. Dhe këta futen mes të fazës dhe me këte pretendimin, dhe për ne të them në thojza që nuk e kam kuptuar që edhe unë shkarkimin dhe më thënë e mora me motivacionin dhe më thënë që të punës jo të mirë me ekipin. Ndërkohë që ekipi projekte shumë mirë dhe në të mund. Ishte në vënd parë dhe më thënë në përfundim fazës parë ishte në vënd parë. Dhe kjo ishte ajo që më lënë gjithmonë edhe vazhdoi të lejë dyshoj domethënë që ishte kjo pjesë. Megjithatë thash edhe një herë pa luftë nuk ka sukses. Dhe më në fund ju ja dolët apo ja dolëm domethënë atë çfarë ne kishim. Ju ja dolët për të dyja, ju patë dy sfida si trajner. Kjo ishte sfida. Kjo ishte sfida personale, por edhe sfida tjetër që për të çuar skuadrën në superior apo. Edhe për të treguar domethënë që ne ishim ndenjë për ta bërë këtë punë. Për ty ishin dy sfida. Ndërkohë që për skuadrën ishte vetëm një, për juve, sepse deshën t'ju largonin pas një lloj motivi, dhe ndërkohë që ju treguat që shikoni se keni shumë gabim. Apo ja. Në vërtetë, shumë vërtet është. Dhe, domethënë, përsëri, domethënë, kemi biseduar edhe mbrapa, domethënë, me këto persona. Domethënë, antarët e shoqatës aktuale, antarët aktual të shoqatës, antarët përpara kanë bërë përsëri bisedime më mbrapa, por ata kanë vazhduar me kokën e vetë, domethënë, në krijimin e një shoqate të re që aktualisht... Do dalim pak më pas edhe tek shoqata e re, por aktualisht në çfarë faze ndodhet të UTA Basket? Të UTA Basket, të thash, me mbarimin e sezonit, të ashti është, faktikisht, themim, është e pezulluar, sepse prapë krijuan ato, filluan prapë ato vështirësit e mesit dy fazave, ndërhyrjet të vazhdushme, Po s'ka sens kjo, s'ka se si hynë tani në vigjilit kampionatit të një shoqat tjetër, ndërkohë që skuadra është gati dhe e ka merituar për të qenë në superiore. Dhe moralisht, por edhe ligjërisht duhet të jenë pikërisht kjo skuadra për të... Edhe po të jetë skuadra gati, Leo, nuk është ka si lloj të keqe, po të ketë ligjë dhe me thënë që ata mund të marrin dhe mund të vazhdojnë. Aty ku e lash unë, okay. Vazhdo, nuk ka absolutisht asnjë lloj problemi. Por aty ka edhe një defekt tjetër sepse ata me shoqatën e re kanë përshtypjen se do të luajnë një kategori më poshtë. Kjo është vërtetë. Dhe djemt ju ikën dëm ky vit që kanë. Kjo është vërtetë. Shpenzuar. Është një hap i bërë mbrapa. Një hap prapa. Është një hap i parë i bërë mbrapa. Këtë kohë ne duhet mendonim se jo bashkarisht, për të mirën e këtij ekipi, sepse ekipi nuk është i asnjërit. Dhe asnjëri nuk duhet mendoj që për këti ekipit duhet të ketë përfitime materiale, për të gjithë duhet të knaqen dhe më thënë që këj ekip thash, i përket qytetit, dhe me këtë ekip duhet krenohen në rrallë parë qytetarët e Durrësit, që këj ekip të shkojnë në majet më të larta dhe ku e ka emrin, se ka kaq vite që i ka humbur emrin. Ekipit të Udës, ekipit të Lokomotivës atëherë dhe më thënë dhe të Udës, Durrësi ka pas traditë basketbolit. Ndoshta nuk ka qenë vendet e para, por ka qenë domethënë. Por ka qenë elita e pjatë. Vendet 2 të 3-ta i ka pasur domethënë vazhdueshme. Kjo është diçka domethënë që nuk
është një luftë që e kanë hapur luftë. Është një fjalë pak e rëndë, një fjalë, por është një debat që e kanë hapur pa ditur mirë rregulloren. Domethënë, gjithsecili kur bën një hap me fjalë, duhet të lexojë ligjet rregullore. Rregulloria thotë shumë qartë, çdo shoqat e regjistruar për herë të parë në Federatën e Basketbollit Shqiptar merr pjesë në kategorinë më të ulët të kampionatit. Që do thotë është kategoria që ne kemi bërë pjesë vjet. Vjet, po. Atëherë pse ne duhet bëjmë një hap mbrapa? Do ta them nga para, kur e kemi një skuadër të dejtë për skuadra është, shoqata ekziston te Uta Basket. Pse po i veni shkopit rrota kësaj skuadre, pse shoqata të vazhdoi përpara, jo mbrapa? Vetëm lidhemi të bësh kjo shoqata. Kjo ka qenë më e mira që në fillim të bëhej. Kjo ka qenë më e mira që në fillim. Pse ata nuk pranojnë pjesa tjetër e shoqata tjetër se donator le të them, se kur themi shoqata, nuk i kam hyrë asnjëherë detajeve, nuk i kam hyrë asnjëherë detajeve që ti marr njërin ta pyes pse e bëre kështu, po ti ta marr të pyes tjetrin pse e bëre kështu. Me sa kam marrë vesh, me sa di, domethënë, janë hapur grupe, kjo shoqata ka hapur grupe fëmijësh, domethënë, si thosh, akademi. Edhe normalisht përderisa këtu thuhet domethënë që është shoqata e fitimprurse, se OJF është e shkruajtur. Shoqata Dimitraq Goka, OJF, nuk mund të menaxhosh dot të bësh grupe fëmijësh dhe të marrësh pagesa nga ato fëmijësh. Nuk quhesh më OJF. Sepse nuk je OJF më pas. Nuk je më OJF. Është qartë, po kjo nuk edhe këtu është një gabim domethënë që këto kanë bërë një lapsus. Atëherë kjo do të thotë që rregullat nuk po funksionojnë më. Qëse do të quhesh ose OJF, atëherë ta them domethënë shumë pastër dhe shumë mirë. Çdo gjë bëhet gratis, falas apo. Çdo gjë domethënë lidhet krijohet shoqata, janë donatorët e kësaj shoqate, janë kryesia anëtarët e kësaj shoqates që mbledhin dhe të ardhurat. Është qartë. Për ekipin që të investojmë në ekipin për të vazhduar ekipin domethënë mbarvajtjen Jo të vjelin në fëmijët, jo të vjelin nga ky ekip. Jo të vjelin nga ky ekip domethënë, nuk mund të vjelësh dot, sepse prandaj quhesh OJF, shoqatë jo fitimprurse. Ti fiton aty. Domethënë sepse ti merr lek aty në fëmijëve që vazhdojnë në Belstrit. Dhe në një farë mënyrë do që të paguash skuadrën e parë apo jo? Me lekët e këtyre të paguajmë skuadrën e parë dhe pastaj që ku është e mira kësaj shoqate? Është qartë. Ti më mirë quaj domethënë quaj akademi i basketbollit, vazhdoje me akademinë e basketbollit, po jo me shoqatë. Jo me shoqatë. Dy shoqata në një qytet kaq të vogël. Mund të jenë edhe 10 shoqata, nuk ka asnjë problem. Po pak funksionojnë të ketë marrëdhënie të mira me njëra tjetrën. Ka shoqata krijove shumë mirë, u krijon një shoqatë nuk ka asnjë lloj të keqe sepse rritet edhe konkurenca. Vazhdo në kategorinë që je. Mos u merr domethënë ti prishësh punë shoqatës që është aktuale. Nuk mund të rregullosh dot punë, po mos i prish. Vazhdo me atë krijo gjej lojtarë për të vazhduar atë kampionatin, po jo tash të mbushësh mendin gjithë lojtarëve, ti marrësh dhe ti thuash që ne do marrim pjesë superiore. Kjo është një gënjeshtër e madhe. Është me të vërtetë një gënjeshtër e madhe. Superiore mund të merrin pjesë vetëm nëse shkrishin dy shoqatat në një apo jo. Vetëm në qoftë të sesh si jo është jo në shkrije. Sepse ligjërisht në superiore merr pjesë vetëm me emrin të Uta Basket. Me asnjë emër tjetër. Në qartë, nuk me asnjë emër tjetër. Është e pamundur. Nëse merr me emër tjetër do të thotë që është qartë. Tanë në farë mënyrë zotë ja brazhta po mashtrojnë edhe lojtarët apo jo. Këtë të thash domethënë që kjo është një gënjeshtër e madhe që është bërë aty në lojtarëve domethënë që ata vazhdojnë stërvitjen. Dhe shumë prej atyre domethënë më kanë pyetur që profesor çfarë të bëjmë. Dhe unë mos të bëra atë kapriçozën e fjalë që do vazhdojmë atë kohën time, i kam lejuar që të vazhdojmë stërvitjen, duke ditur që këto punë rregullohen mjaft mirë dhe ne do vazhdojmë rrugën që kishim lënë përgjysmë. Edhe këta kanë bërë domethënë që i kanë afruar ata lojtarë me një gënjeshtër shumë madhe që do marrin pjesë superiore. Aktualisht te Uta Basket ndodhet në fazën finale për të marrë okay për të them që po. Them që po, që është në fazën finale që për të marrë okay dhe për të vazhduar. Është organizuar mjaft mirë, riorganizuar mjaft mirë me anëtar të ri, me disa pjesëtarë që do të investojnë në ekip, do të investojnë mirë në ekip. Është mbledhur një shumë, nuk është nevojshme. Është konsiderueshme, nuk është konsiderueshme që përballon. Është mjaftueshme, le të themi, nëse do të jetë mjaftueshme për ju. Që e përballon mjaft mirë kampionatin që do të vazhdojmë për të arritur edhe objektivat që ne do t'i shkruajmë edhe në letër në vazhdimsi. Dhe çdo gjë do të shkruajmë. Kjo në një farë mënyrë është të pak edhe abstrakte sa për të qeshur, po aq edhe për të qartë, sepse deri në momentin që ne nuk kishim
të ardhura, ne ishim të garqëm dhe nuk në kryon të njëri probleme. Tashmë që ne siguruam dy donatorë, tre donatorë për të nga përbaluar kabinatin dhe ne t'jemi lojtarë të kam fjallin, që t'jenë të qetë dhe të vazhdojmë punë e tyra për të tre njëri, duke marë në fund muajt një rogë apo një simulim, tashi të futën shkëpinë në rogë, rota dhe kjo kam përshtypjen se bëhet thjeshtë për kunjë. Kjo të më dhe më tepër, thash, këtëm, kjo bëhet më tepër për përfitime personale, të më dhe nëse edhe unë s'kam asë një loj gjërë, të më thënë, me emrin e kësaj shoqate dhe me Trash Goga, sepse është një emër i... I nderuar i futbolit shqiptar, i basketbolit. Shumë i nderuar i basketbolit në Durrës, në Durrës edhe në Shqipëri. Në Shqipëri, për ne... Edhe... Edhe po t'ishte e vetë, nuk do t'ishte dhe aktorët me këto padrejtësi që pëndodhin. Me këto padrejtësi që pëndodhin me basketbolin e Durrës. Me gjitha të thash... Duhet të thash pa luft nuk ka sukses. Ne luftën për e bëjmë dhe më dhe si që nisi. Federata Shqiptare Basketbolit, qëfar qëndrimi kam bajdur dheri në këto momente? Ja kini prezentuar ju problemin dhe se? Federata Basketbolit banë qëndrimin e ligjeve që ka vendosur edhe regulores që ka vendosur për këtë sezon që vjen dhe është shumë precize edhe korekte me këto regula. Shoqata re ka shkuar të regjistrohet në federat me pretendimin që të merrte pjesën superiore, por drejtuesit e federatës i kanë parashtruar edhe rregulloren dhe ja kanë bërë të qartë që ju me këtë regjistrim nuk merrni pjesë dot në superiore. Domethënë sepse un kam përball një shoqat tjetër që edhe vjet doli kampion e kategorisë parë, këtë vjet do marrë përsëri pjesë në superiore. Dhe sikur kjo pjesa, kjo shoqata e UTA Basket në mos të marrë pjesë, atëherë nuk jeni ju që merrni pjesë në superiore në vend të UTA Basket. Dhe diskuat tjetër. Është ekipi i studentit që vjet është ndeshur. Është renditur mbas jush. Është ndërnditur mbas nesh që hyn direkt në superiore. Ndërkohë që këta rrinë prapë në kategorinë e parë. Po deri në këtë moment ne themi se po bëjmë edhe un parë pa dashje tani, po çdo gjë është normale, nuk e di pse nuk fillon stërvitja. Ndërkohë që Federata Shqiptare e Basketbollit ka dhënë urdhë që do të jetë kjo skuadër te UTA Basket për të vazhduar kampionatin sezonin. Mbahen me këtë shprehje në vjetë që shpresa vdes e fundit, më thënë edhe. Dakor, ata le ta mbajnë shpresën, por problemi është pse shoqata te UTA Basket nuk ka filluar na puna për sezonin e ri, kjo është ideja. Dhe është edhe një pyetje kjo. Edhe vështirësia jonë më madhe është sepse edhe mbështetja ne kemi kundra dhe drejtuesit e klubit, domethënë që i ka dhënë përparësi atyre, domethënë drejtuesi i klubit për të na afruar neve. Kjo është gjithë ideja. Por nuk mund të drejtuesi i klubit nuk mund të ndryshojë ligjet apo jo. Këtë duhet ta kenë, do ta kenë saktuar nga ti. Duhet ta kenë shumë qartë edhe këto që mund të jenë tani edhe ata që mund vinë më mbrapa, domethënë drejtuesi i klubit, domethënë që rregullore është rregullore. Dhe nuk duhet shkelet. Por atë gjithë se cili ka mendimet e veta dhe këshu vepron, por duke mos e ditur që po vepron kundër një të mire për një ekip, dhe më thënë që ka vazhdimësi. Kjo është e keqja madhe. Thash edhe me gjitha të thash, besoj që brënda kësa jave dhe të... Do kemi një zhvillim pozitiv dhe do të vazhdojmë dhe së të vitim. Kur pritet të startoj kampionati? Kampionati është vazhdojnë në tëtorë. Në muajt e ta, atë e pas keni kohë mjaftueshëm për të përgatitur apo jo? Se normalisht edhe sikur gjërat funksiononin, domethënë siç duhet, me vapën që kishim përpara nuk do të kishin ditur akoma startin. Nuk mund të kishim fazë përgatitore. Nuk mund bënim dot fazë përgatitore sepse temperaturat mbi 35 gradë Celsius të bëm pamundur për të ngarkuar një sportist, sepse edhe organizmi është i pamundur dhe ngarkesa jep edhe çrregullime. Domethënë tash edhe me freksimin e kohës je totalisht në kushte optimale që mund të japësh ngarkesën, marrësh edhe më të mirën tek lojtarët. Nuk është zgjidhur edhe ky problemi sepse edhe lojtarët janë disi të tronditur deri në këtë moment apo jo. Lojtarët thash edhe një herë, ata në disa prej tyre më kanë pyetur domethënë që çfarë si të veprojmë. I kam thënë që të vazhdonin në pallat sportit sepse pallati sportit nuk është jashtëri pallati sportit të qytetit Durrësit. Ju jeni sportistët e qytetit Durrësit dhe pallati sportit ju takon juve. Domethënë keni derdhur aq djersh, domethënë sa të meritoni dhe të vazhdoni stërvitjen. Të stërviteni 5 minuta. Qofsha un trener apo qoft kush tjetër trener. Ata po drejtohen nga kushta.
Tani ata po drejtohen me sa kemi sa diun nga Besnik Çela, domethënë është trajneri I shoqatës Goga Basket. Një ish basketbollist I vjetër I Durrësit, ish kaputur prej shumë vitesh nga basketbolli, punën e vetë personale. Dhe është ofruar domethënë nga shoqata Basket për të Goga Basket. Goga Basket për të stërvitur ekipin. Në një farë mënyrë I kanë thithur këta lojtarë deri në këtë moment. Pjesën, domethënë një pjesë ka shkuar domethënë pa dinin time, s'është domethënë ato janë pronë ime në thojza, po një pjesë domethënë nga ajo marrëdhënie që edhe kemi pasur me njëri tjetrin, kanë ardhur dhe kanë janë konsultuar. Ekipi vazhdon servitje, domethënë ata djem vazhdojnë servitje. Thash, unë nuk I vej faj për arsye sepse edhe ata kanë dëshirë të bëjnë sport. Sigurisht, sigurisht. Pavarësisht fakteve si mund t'i paraqiten, plus edhe janë nevojtarë dhe duhet të kenë nevojë në një pagese fikse mujore që mos të kenë shkëputje. Edhe për këtë jam koshient, absolutisht nuk mund t'i pengoj të them domethënë që jo. Takime kam bërë me lojtarët, jemi ulur, kemi pirë edhe kafe me ta, gjërat ja kam bërë të qarta, edhe ata janë të qartë për vazhdimsinë. Kjo është e përgjithshme, domethënë që ç'a mund të themi. Por gjëra konkrete nuk mund të flasim dot akoma, se pa pasur gjë në dorë. Sigurisht. Nuk mund të themi. Por ana ligjore është. Ana ligjore është ajo që në favorin tuaj kam përshtypjen. Absolutisht, po. Dhe shpresojmë që kjo të zbatohet, se po nëse nuk zbatohet pastaj edhe këtë duhet të mësohemi, domethënë, qoftë në këto gjërat e vogla, domethënë sportit, qoftë edhe në gjërat më madhore që mësohemi edhe të interpretojmë ligjin ashtu siç është shkruar. Siç është shkruar, patjetër. Këtu duhet të mësohemi të gjithë me fjalë. Vjeqin e tij. Po ta prandaj ecë përpara apo jo? Kjo është. Po ne jam përpara sepse interpretojnë ligjin siç është shkruar. Ju interpretojnë ligjin siç I intereson. Bekim, ju keni luajtur për shumë vite basketboll. Nëse do ta ndarshit, do ta ndanim në periudha ose në breza, brezi juaj në krahasim me brezin e ri. Çfarë ndryshon? Ose çfarë karakteristika është ka të përbashkëta dhe kundra njëra tjetrës? Ka qenë më kanë pas më grind, brezi edhe më dëshirë për të bërë stërvitje ka qenë brezi jon. Domethënë ato kohë un kam qenë edhe në kohën e trazirave që kanë qenë bënim stërvitje deri në orën 11 natës. Kur kemi qenë edhe me që kam qenë edhe pjesë të rive deri në orën 11 natës bënim stërvitje. Në atë kohë kemi qenë me trajnerin Gjigoshnjakun në fjellë dhe bashkë me të dhe gjithë qunat në fjellë ndimër në orën 11 natës ka qenë çikë që sot them domethënë që pavarësisht kohës që është shumë e qetë në fjalë, po brezi I sotëm po ta kishe bërë me nuk do ta kishe vazhduar. Them që jo. Them që jo sepse prindrit vet do t'i ndalonin me fjalë. Ne kemi një periudhë vështirë në 97. Ne vetë na thonin prindit me fjalë që mos shkoni, po ne ju po prapë ishit në fushë. Ne shkoshim në stëvitin. Po në ana organizative. Ana për anën organizative të thuash domethënë mes dyre këtyre dy brezave. Sepse ti ke prerë këto dy aty është edhe e bukur, sepse ti ke qenë lojtar në kohë trajner në këtë kohë pak a shumë je I njohur me situatat të dyja. Pak a shumë domethënë është pak a shumë domethënë në atë kohë nuk ekzistonin këto jo shoqata, jo ekipet investë mbaheshin vetëm sponsorizoheshin akushat atë. Në atë kohë domethënë ishin vetëm bashkia e Durrësit që jepte kontributet e veta. Pa aktualisht bashkia e Durrësit kontribuon për Teuta Basket. Ka kontribuar vazhdimisht bashkia e Durrësit. Domethënë atë pjesë që është kërkuar ose që ka ajo që është vendosur domethënë për ekipin është dhënë me fjalë. Domethënë vitin e fundit ka pasur probleme në dhënien. Në sezonin e fundit ka pasur probleme në dhënien e trajtimit ushqimore, siç quheshin se rroga nuk mund quhen ato. Trajtimi ushqimore. Po jo se nuk jep, jep trajnim ushqimor. Trajtim ushqimor. Është trajtimi ushqimor është për kategoritë inferiore është diku te 48000 lekësh I vjetër, kurse për kategoritë superiore është te 250000 lekësh. Të 250000 lekë vjetra për person, po. Po edhe këtë vitin e fundit nuk është se e ka penguar bashkia, domethënë bashkia I ka pasur fondet e reja, po nuk e kam kuptuar pse kanë qenë pse nuk janë dhënë. Domos marrveshjet. Po. Po them, domethënë kjo ka qenë gjithë shkaku, domethënë mos marrveshjet. Domethënë lufta që është bërë edhe kundra meje për të më nxjerr përpara lojtarëve, domethënë çik si më
Më keq me fjalë. Po, por doli e kundra sepse I bas shumë sezonesh që dërgohen superiore. Ky është problemi. Kjo, po kjo pra është ideja, domethënë që këta nuk I hapin dot syt me fjalë mirë, edhe ta shikojnë që ekipi është në superiore mbas kaq vite. Ose do dalin drejt për drejt nga pëlqentia zotëri, largohu. Po këta e kanë thënë, është problemi që. Jo, po ti ta kanë nuk ta ka thënë në këtë mënyrë. Nuk më pëlqen. Po kjo problemi është që jo, nuk do më një profesionist, të duash një profesionist, se një person që çon deri këtu, do ta vash çik se tani s'ka sens. Ka edhe më profesionist, nuk them domethënë. Patjetër që ka, nuk diskutohet, po ideja është që shumë më profesionist. Por ndërkohë që ecuria është e mirë, nuk mund të bësh dot veprim. Patjetër, nuk mund të trajnerit nuk ndryshohet në një moment që skuadra ecën mirë. Trajnerit jepet edhe madje. Ajo çashojmë dhe dëgjojmë domethënë dhe edhe në Shqipëri edhe në botë me fjalë, kur trajneri ka ecuri, nuk lëvizet. Nuk lëviz kurrë. Kjo është gjitha. Trajneri, edhe kur ka momentet të vështira, nuk I bindet skuadra, I jepet një hapësirë prej 5-6 javësh, ose 4-5 nesh për të rikuperuar dhe për të parë marrëdhëniet me parë pozicionet, pas marrëdhëniet me lojtarët I kanë pas shumë të mira, marrëdhëniet me njëri tjetrin I kanë pas shumë të mira. Puna po ishte mjaft mirë, nuk ishte pse të ndodhin këto gjëra, domethënë është. Është gabim, për mendimin tim është gabim. Jo pse më është bër mua, domethënë për çdo kush që mund të ishte mendimin tim, çdo kush do të ishte sensibilizuar. Edhe ti do ishe tërheq nëse do kishe humbur 2-3 ndeshje rriesht edhe rezultatet nuk do kishte. Absolutisht në mënyrë absolute. Në krah tjetër nuk mund të ikë ta lë punën tim ndërkohë që bëj shumë. Nuk mund të bëj dot lëvizje ndeshjet e parë dhe dytën, por ditën nëse humb dhe tretën, do bëj gjë. Është qartë. Sepse qoftë do të mendoj edhe unë për të mirën e ekipit, unë nuk jam I aftë për ta bërë këtë punë, nuk më ecën gjërat. Atëherë le të vinë njëri tjetër. Kush është aftësia është edhe çështje thjesht, domethënë për të pa sa më mirë ekipin. Thash domethënë, ekipi nuk është as I imi, as I dikujt që mund të vinë vendim, ekipi është I qyteti I Durrësit. Është I qyteti I Durrësit. Dhe nëse unë heci keq mi fjalë, domethënë në ndërtimin e ekipit dhe ekipi nuk shkon aty ku duhet, janë qytetarët e Durrësit që do të nuk do t'i pëlqejë kjo gjendje. Dhe çdo trajner duhet ta kuptoj fare mirë, qoftë edhe në qytetin e Durrësit, qoftë edhe jashtë Durrësit, që nëse nuk kënaq publikun, atëherë nuk ka arritur atë që duhet. Si ka qenë publiku për gjatë sezonit të 2014-2015? Ka patur publik në shkallët e pallatit të sportit? Para se të emërohesh atë trajneri ekipit të rriturve, thash kam qenë trajneri ekipit të rive, përveç prindërve që më ndiqnin në ekipin e të rive, domethënë sepse edhe në ekipin e të rive kam pas një ecuri mjaft të mirë. Dhe kemi shkuar deri në finale vjet sezonin 2013-2014 me të rritë e Durrësit. Kishte edhe ata kishin kaq vite domethënë që nuk e preknin këtë nivel. Dhe arrin deri në finale me të ekip dhe që aty filloi domethënë që po ndiej domethënë era e një basketbolli në zhvillim. Domethënë kësaj ekipi kishte element mjaft mirë dhe mosh mjaft të re që mund të hestin edhe ta mbanin ekipin e Durrësit më të moshë që kishin edhe 5-6 vjet apo më shumë, domethënë në nivele shumë të larta, në vazhdimsi. Aty përveç prindërve të fëmijëve që vinin në ndeshje dhe ndiqnin fëmijët e tyre, po vinin edhe të tjerë, domethënë unë qyja aty domethënë pash një mbushje të pallatit të sportit mjaftueshëm. Dhe ndërkohë që ndiqja edhe ekipin e të rriturve, domethënë që ata humbisnin çdo ndeshje me mbi 40 pikë. Edhe ishin një gjendje mjaft mirushme. Nuk merri vesh domethënë që kush ishte drejtuesi I ekipit dhe kush ishin lojtarët. Kush ishte kapiteni, kush ishte domethënë ai që ishte më I vogël. Gjithë secili ishte për esapin e vet domethënë. Edhe në një konsolidim të mirë të grupit, vazhdimësi e punës të mirë. Edhe filmime domethënë që janë bërë edhe nga Adrianet, me fjalë janë parë që I kemi parë të ndeshjet mrapa. Ka pasur një shikueshmëri dhe ndjekshmëri domethënë mjaft mirë të kampionatit të vjetshëm. Domethënë njerëzit filluan ta ndjenin edhe kishin shumë qejf të vinin dhe të shifrin ndeshje. Edhe po pati nivel sigurisht që njerëzit është niveli që tërheq njerëzit. Ë qartë, sepse do pak a shumë domethënë edhe kjo gjë domethënë që vazhdimsi po do vazhdonte edhe niveli të rritet edhe më tepër, do vinte edhe shikueshmëria dhe në një kohë më të afërt mbas 2-3 vjetësh mund fillonte edhe hyrja me bileta. Ë qartë. Në pallat sportit dhe këto biletë dhe këto të ardhurat domethënë do të kalonin klubit. Të shfrytëzoheshin nga shoqata për të mirën, nga shoqata për të mirën klubit, për të mirën e sportit. E sportit. Dhe gjithçka mund të ecë shumë mirë. Dhe çdo gjë të funksionojë domethënë siç funksionon dhe jashtë tetë, domethënë se kështu është ndërtuar edhe atje. Çdo sport ka shoqërinë e vet. Dhe ata menaxhojnë domethënë shumë mirë, qoftë me pjesën e reklamave, qoftë me pjesën e biletave, çdo gjë
e kanë marketing që e përdorin, domethënë për çdo gjë e përdorin për të mirën për të mirën e skuadrës. Për të mirën e skuadrës. Për të fuqizuar ekonominë e skuadrës. Por jo të krijosh, domethënë, jo të krijosh. Kjo është. Jo të krijosh grupe, domethënë, edhe marrësh fëmijëve edhe për të mbajtur skuadrën. Kjo është absurditet. Kjo është diçka që s'shkon. Ndërkohë Bekim, skuadrat e tjera apo bëhen gati për të filluar sezonin apo jo? Juve jeni njohur me përbërjet e tyre, le të themi me organizimin e tyre. Me të thënë drejtën, lejo domethënë, me sa kam edhe informacionin, nuk edhe skuadrat e tjera nuk është se janë mbledhur për të bërë stërvitjen. Nuk janë mbledhur akoma. Duke pa pasur që fakti fillon tetor. Flas domethënë, temperaturat e larta, edhe temperaturat kanë qenë mjaft larta dhe asnjë nga trajnerët është mjaft është mendueshme domethënë që asnjë nga trajnerët filloi stërvitjen këtë periudhë. Ndoshta kanë dalë ndonjëri në mënyrë individuale që ka bërë stërvitje domethënë, po jo që ngarkesë. Jo rregullisht domethënë. Kështu që nuk kam asnjë lloj informacioni domethënë që përbërit e ekipeve. Vazhdimsi kur edhe ekipet mblidhen me fjalë, sepse thash kjo është edhe për të mirën tonë, sepse edhe ne do të bëjmë ndonjë afrim të një lojtari domethënë se Deri kur lejohet mërkatë në basketbol? Lejohet, deri pak një javë ose dy javë në fillimin e kampionatit është lidhë. Duke filluar kampionatit, po pa filluar? Pa filluar kampionatit. Një javë, dy javë, data 15-20 tetor apo ja? Kaq duhet jetë, domethënë mesi tetorit duhet jetë. Po me gjithatë është mjaftueshëm, sepse janë edhe 2 muaj akoma. Është mjaftueshëm, them që është mjaftueshëm. Dhe në këtë javë presim edhe vendimin që do të... Edhe këtë javë do të presim edhe verdiktin e fundit. Dhe më pas fillo puna kam përshtypjen normalisht. Regullisht dhe normalisht dhe ne shpresojmë që Teuta Basket të vazhdoj sezoni 2015-2016. Ekipi Teutës përfaqësohet në superiore, këtë shpresojmë dhe mendojmë gjithë dhe... Përfaqësohet mirë sepse do përfaqësohet, nuk ka se si të ndodhin dy rrasat, ndryshin pasaj shkelim të gjitha rregullat edhe... Kjo është ideja. Nuk ka logjikë. Nuk është ideja. Edhe qytetarë Durrësak nuk do ta pranonin diçka të tillë sepse... Thjesht duhet ishte një sensibilizim domethënë të gjithëve. Duke, thash, unë për ne për përmend kaj shumë të reguloren, që çdo kush që në në gjion, dhe më thënë, të adin mjaft mirë. Se shfar ka ndodhë realisht? Se shfar është reale, dhe më thënë, është futur një shoqat, nuk kam absolutisht asë gjithë kundër kësaj shoqate, sepse rritja e numrit shoqateve, rritja dhe konkurencën brënda edhe në qytet, por nuk mund ti të kryosh një shoqate, rrisht asë gjithë dhe të zësh vëndin e një shoqate, domethënë që është përfaqësuar edhe vjet. 5-6 vjet le të themi. Kjo është ndoshta jo nivele të larta, por për të paktën ka qenë ngritur struktura apo. Ndërkohë që edhe rregulloria e federatës flet mjaft qartë që një shoqatë e re e krijuar merr pjesë në kategorinë më të ulët të kampionatit. Domethënë nuk futet direkt në superiore. Në qoftë se këta do të nuk e duan sportin, atëherë vazhdojnë me shoqatën dhe të vazhdojnë prapë me dursin kategorinë 2. Po kjo s'ma mërë mirë që qytetarëve Durrësit do i pëlqente. Asnjëri nuk intereson. Shifte e Durrësit domethën kategorinë 2 prapë. Sigurisht për një vit u punua u derë djerës dhe nuk ka pse edhe lojtarë. Një pjesë e mirë është informuar. Një pjesë e mirë të cilët mund të përfundojnë edhe atje nëse gjithçka merr përmbrapsh apo jo. Por edhe ajo nuk ka sens apo jo. Që një pjesë është e informuar shumë mirë domethën e shikuesve, sportdashëve që Durrësi edhe ata presin që të shohin Durrësin superiore këtë ditë. Sigurisht. Edhe të shohin një të papritur, të shohin Durrësin në kategori 2 është. Është pak do ngjelen pak të shokuar më mend. Jo, i ofenduar si qytet, sepse kjo është, domethënë e vërteta me tradita në basketbol, në futboll, në voleybol, edhe në gjitha llojet e sporteve. Bilardo, shah, gjithë ato, por problemi është thjesht domethënë një këshill ose një mendim timin duhet me dhënë gjithëve pjesëtarëve të kësaj pjese, domethënë që ti lënë kapriçet e veta, domethënë për të mirën e qytetit, për interesa personale, për të mirën e ekipit të qytetit. Kjo është diçka që tash ekipi s'është as i imi, as i shoqatës Goga Basket, as ekipi është i Durrësit. Është qartë. Zotja Brazha, më të falenderoj që ndave me mua këto përshtypje. Edhe unë ju falenderoj. Lutem që të jesh edhe herë të tjera i pranishëm në studion tonë për gjatë kampionatit dhe duhet ta ndjekim çik Teuta Basket edhe për sezonin e ardhshëm 2015-2016. Absolutisht, domethënë në fillimin e asaj. Dhe do doja që të ishe herë pas here në studio për të bizetuar dhe për të dhënë detajet rreth skuadrës tuaj. Të nderuar televizionistë, i ka ardhur fundi edhe këtij emisioni për sot. Unë ju përshëndes dhe ju lë takim të anën e ardhshme. Miru pafshim.